Nuk është Eduardi, gjeni se kush mi solli lulet më të bukura sot në mëngjes. Erban Osmani zbulon personin special të jetës së saj që i bëri dhuratën e veçantë. Moderatori Erban Osmani shumë aktive në rritet sociale ku pasqyron edhe jetën familjare, udhëtimet, gatimet e shumë të tjera. Në postimin e fundit, Erbana ka treguar se së bashku me familjen e saj, ka shkuar këtë fundjavë në mal për pushime konkretisht në Bogë. Përmes një instastori ajo ka publikuar një foto ku ka një tuf lule të dhuruara nga djali saj Joni. Gjeni se kush i mblodhi për mua lulet më të bukura këtë mëngjes, shkruan moderatorja për brim fotos që ka publikuar në instastori. Dashuria ime vogël, shkruan Arbana në një foto tjetër ku shihet Joni që i jep lulet.